që nga koha e Romës, që nga koha e drejtës romake, njerëzimi ka rënë dakord që bara e provës i takon akuzuesit të akuzuarit, këtu është kthyer bota përmbys, këtu të thon të njëmi e njëtat dhe pastaj thon hajde tani provoj. Unë nuk kam asgjë për të fshehur, nuk kam asgjë për të provuar. Bravo. Edhe një herë. Që nga koha e të drejtës romake. Çatere. Çatere, bara e provës i takon akuzuesit jo të akuzuar. Është e vërtetë që ismet, se sa dali në ditë, si puna jote për shembull. Thoni Ramës për shembull që ti ke... Që ti ke vjedhur e ke bere, pse ai do t'i vërtetoje? Pra ti a vërtetoj akuzuesit, e? E, vërtetoj ti që i ka vjedhur. Pra, kurse këtu thot është përmbys bota, ashtu është. Se të akuzojnë thot dhe thonë, hajde na e vërtetoj ti tash ti që s'ke vjedhur. Erë, kështu thonë. Pra, nuk merren vesh. Pra, sipas Ramës, nëse ndodh kjo, nëse barra e provës i kërkohet atij tjetrit ere të akuzuarit, është përmbys bota, apo jo? Po ashtu është, s'mari vesh sa thonë ç'a bën ama. Kot me të bëj pyetje, po afërloja. Po afërloja. Që të çon letër dhe thot për 2 ditë, më vërteto që nuk i ke vjedh këto lekë që ke bë shpin. Po mire, ku ja kërkon barrën e provës? Po kush i përmbysi botën, kush i bëri ligjet që të përmbyset bota, e di Rama. Jo, i ka bërë parlamentin. Po vetingu që të thot, vërteto, ku i ke marrë lek. Po mire, këto janë tjetër gjesme. Po është përmbys bota, barra provës, barra e provës, ku i përja kërkon? O fëleja një, vetingu dy, statusin punë si civil, ku i ke marrë lek.